për të Allahut, të duan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se i natën edhe ditën bënte dua për mua dhe për ty. Allahu xhelle xhelalu e pa një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qajt, dhe i shpallën Gjibrilit alaihi salam dhe i thot: ja Gjibril, idhheb ila Muhammed oselhu ma jubkik. O Gjibril, shko tek Muhamedi dhe pyete: o i dërguari Allah, pse je duke qajt? Shkon Gjibrili alaihi salatu wasalam dhe i thot: ja Rasulullah, pse je duke qajt? Ta qaj por umetin ti, qaj se wallahi kon frikë që Allah ta dënon umetin ti. Ja Allah, sot njerëzit fatkeqësisht ndoshta nuk mbajnë gajlas për fëmijët e tyre, e le ma për shoqërinë e tyre, e le për njerëzit që do të vinë pas 1500 viteve. Qaj tha por umetin tim. Gjitë Gjibrili alaihi salam tek Allahu subhane, edhe pse Allahu e di, dhe i thot: ja Rabbi, Muhamedi po qanë se ka gajle për umetin e ti. Allahu te bareke u tala i tha: ja Gjibril, tregoj Muhamedit, inna se nurdhike fi umetike u ale në suuk, se ne do të t'i kënaqim syt me umetin tënd. Ne do të t'i kënaqim syt me umetin tënd ditë kur do të del para Allahu ta zogjel. Pejgamber i vetmi i cili do të ketë më shumë njërës që do t'a pasojnë atë, a i është i pari i cili do t'a hapën gjennetin. Popullit i është i pari i cili do t'jenë në gjennet. Shumica e banorve të gjennetit do t'jenë nga umeti ti. E falemdërojmë Allahu në fundin e kse hutbeje, e që na ka bërë umeti Muhamedit. Wallahi, nuk ka nderë dhe kënarimë të madhe që ditë kur do t'dalish para Allahu ta zogjel, të thirësh umet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se ti e ndjekës dhe pasuesi Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahun azza wa jall që të na bashkon me Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Elus Allahun subhanahu wa taala që edhe nëse veprat tona nuk e kanë arrit atë që ka arrit e kanë arrit sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po dashuria jonë e madhe për Allahun dhe pejgamberin ti e çka që ne të jemi në xhenete me pejgamberin e Allahut, në mesin e tyre Muhamedit edhe shokët e tij sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahun xhelle xhelalu që të na falë dhe të na mëshirë.